Rruga Çapalla në Indonezinë Perëndimore është e njohur për dy gjëra: aksidente të shpeshta dhe raportime të shpeshta të njerëzve se kanë parë gjëra supernaturale në rrugë. Kjo video nga një dash kamera, pothuajse kapi të dyja. Videoja e cila u filmua pak pas mesnatë është e pazakont edhe në shpejtësi normale, por e ngadalësuar bëhet e tmeshme. Diçka jo shumë njerëzore duket teksa ecën në mes të rrugës. Vendasit besojnë të jetë një fantazm e kapur në kamera, por çfarë mendoni ju? Ana Diana po shikonte një ndeshje futbolli në shkollën e mesme Silmar në Los Angeles, Kaliforni. Ajo po filmonte vajzën e saj në video, kur kapi këtë moment të frikshëm. Nxënësit e shkollës i referohen këtij filmimi si fantazma e Silmar. Si CBS News në Los Angeles pyeti vajzën e anës nëse videoja është e edituar. Pra, a është kjo një gënjeshtër apo një fantazme kapur në kamera? Si mendoni? Në një video të mëparshme kam përmendur Kent Burry, si cili ka një kanal Ghost of Caramel Maid. A i përjeton të gjërat paranormale pas ju shpërngull në shtupin e ti të rej, në Caramel Maid. Pronari shtupis ishte një sipërmarrës varrimesh, dhe shtupia shërbiu si shtupi funeralesh nga vitet 1906 deri në 1919. Kent thot se shtupia është shumë aktive nga fantazmat dhe është e pushtuar nga shumë fantazma dhe krijesa gjallëzore. In the window again. Went under the bed. Nëse po pyesni veten se pse reagimi i tij ishte shumë normal. Kjo ndodhi pasi ai thotë se ka pasur qindra herë momente të tilla në shtëpinë e tij të pushtuar. Hope you guys say something or do something. Oh my God. No. Përdoruesja Twitter, Shane Rachel, postoi se kur baba i saj Flinte, a i kishte përshtypjen se diçka prekte çarçafët e tij dhe se dikush ulej në krevat. A i vendosi një kamera për të filmuar gjithë natën dhe kjo është çfarë a i gjeti. Duket sikur dikush ose diçka ulet në krevat dhe pastaj fshihet nëpër çarçaf. Pra, a është kjo diçka paranormale apo vetëm një formë çuditshme e formuar nga çarçafët? Si mendoni? Dhe pse kjo duket si një kokë që pastaj zhduket? Kanalin Explorues, Exploring with Mikael, ata eksplorojnë azilin mendor në Karolinën e Jugut, ndërtuar në 1820-ën. Kjo ndërtes ishte ndër spitalet e para mendor në Shtetet e Bashkuara. Duhet të shtojmë se spitali ka një histori të gjatë dhe të errët. Mikael dhe shokët e ti ishin duke ecur në katin e tretë të spitalit të braktisur,
kur filluan të dëgjojnë zhurma që vinin nga një dhomë pacientësh. Mund të pyesni veten se përse investigimi mbaron, sapo ata filmuan video në çuditshme në dritare. Por Mikael thotë se kamera e tyre është ngrirë pas incidentit. Duket pak sa gjyshuese, por ata kanë postuar edhe video në bërë direkt nga telefoni i tyre. Pra, është kjo një fantazmë e kapur në kamera, apo një telefon me probleme dhe era që shkakton hapjen dhe mbylljen e grillave?